Rikthehemi flasim për debatën për historinë, duke u nisur nga figura politike por komplekse e Emitat Frashit. Sonila, ju ndërpreva, ju ndërpreva fjalën. Jo, unë doja të thoja diçka për revolimin e ballit gjatë pushtimit gjerman. Sepse ndodh ndonjëherë që e marrim ballin kështu si kompleks, por është historia është pak më gjerë se kaq. Mukja ishte ajo që theu gjithçka në historinë e luftës dytë botërore në Shqipëri. Dhe ku Emitati apo ka qenë një nga protagonistët për ta thirrur Mukjen dhe për ta ravizuar Mukjen me ato gjëra si u ravizua, me ato vendime që u morën. Mbas Mukjes situata ndryshoi edhe për Emitatin vetë. Tipari i luftës civile hyri si tipari qëndësishëm. Ajo duhet të më shoqë klasën me ta ndryshoi diçka tek Emitati vetë që ndoshta ti u bind që me komunistët. Do ta them, po. Nuk ulesh dot dhe nuk bën dot. Ndryshoi shumë çka edhe në konceptin e Emitat Frashit në qasjen me komunistët. Ajo që dua të them ishte që ishin komunistët ata që e filluan përplasjen me ballin kombëtar dhe filluan që në 4 shkurt vitit, që në 4 gusht vitit 1943. Kur Enver Hoxha për herë të parë i jep urdhër forcave partizane të zonës Korçës, të fshatit Shqipsk, që nëse balli kombëtar do hynte të merrte spitalin partizan që ishte vendosur në zonën e fshatit ku ishte vendosur spitali partizan, ata do të goditeshin. Ishte era parë që Enver Hoxha kërkon të goditen forcat e ballit. Dhe pastaj kjo është dokumentuar. Kjo është dokumentuar, është një dokument i shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacionale shërbimtare. Po tani balli pse u ta merrte këtë spital? Sepse ishte një fshat që ishte mbajtur tradicionalisht nga ballistët dhe në atë të themi periudhën që po nga tapiza edhe kur bëhen bombardimet Sonila sot e kësaj dite në Tarasën e spitaleve është ai kryqi kuq që thon mos e hidh bombën tu hidhe pak më tutje në kishte ndodhur një lloj si themi qetësimi gjakrash nga tapiza në Mukje dhe një fshat që ishte tradicional i mbajtur nga balli deri në atë periudhë partizanët kishin vendosur spitalin e tyre. Ndërkohë që balli ishte prezent në fshat dhe po kërkonin që të filloj situata të agravohej midis dy forcave. Ishte edhe çështja e armatimit të italianëve kush do ta merrte, si do shkonte puna sepse kishte rënë qeveria e Badoljes, kishin ndryshuar rrethanat e luftës, mendohej që do vinin alahatë do zbarkonin, duhet të zgjidhej çështja e pushtetit, pra gjithçka ndryshoi mbas Mukjes. Gjithçka nuk ishte saktë sigurisht, por që ata i besonin këtë gjë dhe ka dokumente si nga Balli, si nga Partia Komuniste që ata realisht po përgatiteshin për një zbarkim të mundshëm të forcave aliante. Tani, duhet të shpjeguar kjo gjë. Tani, ja, se më intereson diskursi. Nëse marrim Mukjen dhe e shikojmë nga dy anët, kush del në raport me historinë, me Ilar? Kush e prishi Mukjen, le të them? E prishi Mukjen, Mukjen e prishi Partia Komuniste Shqiptare. Kush e kalon në pozita të dyshim të ballin kombëtar, domethënë, se shikojmë që vendimet e ballit janë vendimet e ballit, duhet të ndikojnë nga vendimet e Partisë Komuniste. Gjermanëve ndërmjet ushtrisë nacionale shqiptare të komunizmit. Ky është problemi, balli u vu në presion, jam dakord, por nuk ishte vendimet e ballit janë ballit. Nëse më lejon, duhet shpjeguar edhe konteksti pushtimit gjerman dhe ç'është më rëndësishmja që nuk njihet shumë këtu, sepse është arsye dokumentacioni etj. Përgatitja e gjermanëve për pushtimin e Shqipërisë. Masat e para fillojnë që në shkurt të vitit 42, ku një oficer i zbulimit ushtrisë vjen nga Sofia dhe i jep detyrën konsulit gjerman të filloj urgentisht ngritja e rrjetit agjenturor për sa i përket marrës informatave për lëvizjen, armatimi e kështu me radhë. Pra nuk ka qenë thjesht tranzicion? Jo, s'bëhet fjalë. Është e mirë dokumentuar. Dhe fillon që këtu dhe 3 muaj para se të bëhet faktik pushtimi gjerman, ka një mori masa shimere në të gjitha pikpamjet. Gjermania ishte shtetë, si që është dhe sot i organizuar, madje pikpamje ushtarake, ndoshta nuk duhet të thënë kështu hapur se mund të keq kuptohet, po Wehrmachti gjerman ka qenë një ushtri e mirë organizuar, aq sa mund të vërë shumë ushtri dhe sot në botë në diskutim. Por çfarë masash ka në aspektin politik, në aspektin ushtarak dhe patjetër në aspektin e marrëdhënieve shqiptarëve brenda me brenda. Normale është gjithë këtë që thoni. Tani vim te mesa normale nga pikpamja logjike. Vim te të gjitha aspektet me radhë se më falni, po janë të rëndësishme. Në aspektin ushtarak, vlerësimi kryesor ishte ky. Italia po të rriqet, ishin dhënë shenjat. Atëherë ne kemi në pikpamje ushtarake një çarje të vijës frontit Europës jug-lindore që duhet patjetër ta mbushim me forca që nuk i kemi.
dhe përderisa nuk i kemi, do mundohemi që Term i marë personalisht nga goja e, dhe do më thënë jo unë personalisht, po i thënë nga goja e Ribbentropit, do paqtojmë politikisht Shqipërinë me qëllim që të ngremi qeveri shqiptare, pra ka veçori pushtimi gjerman, të ngremi qeveri shqiptare që do të punoj për interesin ton dhe këtë e vërteton gjithë periudha e gjithgjatësisë kësaj qeverie, me qëllim që të na mbrojnë krahët nga partizanët dhe ne të përqendrohemi vetëm me mbrojtjen e vijës bregdetare. Pse erdhën në këtë përfundim? Madje edhe në prag të Mukjes, dhe për Mukjen ka shumë të dhëna interesante nga konsulli gjerman në Tiranë. Domethënë, ajo që vjen kjo që tha ajo që vjen nga raporti, nga raportet që bënte konsullata në mënyrë të rregullt, si pasojë edhe këtij rrjeti të ngritur të mirë organizuar me shumë filo gjerman, duhet të thënë, dhe bifrashe për shembull ishin një tillë. Është i shnuar se them unë. Është që me nacional shqiptaren të dominuar thonë që në kohë nga komunistët nuk kemi dot marrveshje. Pra është krah që nuk e çajm dot. Pavarësisht se na intereson që ti kemi, mos i kemi armiq, duke luajtur me kartën jemi kalimtar etj etj. Ama janë disa dokumente që theksojnë. Pra ishin më mirësor balistë. Balli kombëtar. Dhe flasim për raporte që shkojnë deri në nivelet më të larta gjermane dhe me gjithë respektin nuk përmendet dot emri Mitat Frashit në komandën e lartë Wehrmachtit apo Ribbentrop apo Hitler e kështu me radhë. Thot balli kombëtar, organizata e ballit kombëtar. Madje shkruajnë dhe shqip gjithmonë. Glapa, balli kombëtar shqip. Ka premtuar që nuk do të na godas ne. Dhe ky raportim i dashur Real është i fundit fare 3 ditë para Mukjes. Më dëgjo deri në fund. Mukja mori vendim të kundër. Një sekond, pa prit, ky është paradoks. Jo. Ky është paradoks. Si është kështu, jo. Mukja thot kundër pushtuesve italian. Ta mbaroj argumentin dhe kundërshtoj, më falni që po zgjatem, po besoj se është rëndësishme. Ose Italia s'ka rënë as ja, të mbyllim këtë gjë dhe vazhdo. Dhe para në këtë kontekst, Mukja në opinionin tim jo personal, e them edhe një herë, por në atë dokumentacion të munguar në Shqipëri që është ai gjerman, shpjegohet shumë qartë. Një marrëveshje e cila lindje e vdekur, sepse të dyja forcat politike shkojnë në një marrëveshje për të parë se si do përfitojnë më shumë nga njëra tjetra, për të ardhur pushtet, të lutem. Nuk ka parti politike as në 40-të, as në 2018, të lutem. Mukja kishte tapizën përpara dhe ishte pak a shumë e njëjta gjë, po tash ta tashojnë në fund argumentin. Të lutem. Dhe para në këtë këndvështrim ballit kombëtar dhe gjithë nacionalizmi shqiptar i duhej në prag të kapitullimit italisë të ridimensionohej. Kishte çeta që kishin luftuar në kuadër edhe të luftës për pushtet apo jo, me përballë komunizmit. Të vakumit që do të krijohej me tretjen e komunizmit apo jo. Opsionet ishin dy: hapja e frontit dytë ose pushtimi gjerman. Tani çfarë ndodh në këtë fazën e parë? Është e njëjta skemë. Kalojmë në fazë pritje, shikojmë sigurisht që dëshira që të alatët. E thon gjermanët me 10 herë që këta po bashkëpunojnë ne pavarësisht se syti kanë këtej. Por ama na shikojnë si një mjet shumë të përshtatshëm për luftuar komunistët. Po Erat, Erat. Atëra. Fakti që u bë Mukja, rrezon komplet të para përgatitjen gjermane me den për të kërkuar përfshirjen e gjithë më shumë nacionalistëve. Qofse përmenden ballin kombëtar ata si pjesë organizata më e rëndësishme e nacionalizmit, i kishin kërkuar me tatet që të bënte regjencën dhe jo një diku tjetër që vajte në morën me avion special në Rom. Pastaj, dhe pjesa e marrëveshjes së Mukjes është më se Mukja çfarë mori vendim? Do bashkohemi gjithë bashk, do luftojmë armikun këdo që do jetë. Dhe vetëm ai pushtues italian. Jo, do të luftosh se tjetër. Lutem. Dhe mbas lufte do bëjmë zgjedhje të lira. Do bë dhe ta përcaktojnë shqiptarët se kush do qeverisë do ishte një Mukja ishte edhe bashkëtesë politike apo një koalicion. Si një pushtues kur i premtoni 2 ditë më parë me një përpjekje maksimale të respektojmë kartën e Atlantikut për të marrë dhe Kosovën. Së dyti. Jo, kjo është etapë. Nuk nuk e ka kartën në Atlantik. Po gjithsesi është një tip kontekst. Me rënjen e Italisë sokol në shtator të 43-shit u bë shumë e qartë që këtu lufta do mbaronte shumë shpejt dhe primare ishte marrja e pushtetit. Më kupton? Ndaj e Enveroxha e thot vetë edhe në ato të famshme letra që shpëndan kudo në qarkore që bini ballit pa mëshirë sepse lufta jonë kryesore është marrja e pushtetit. Sepse në kushtet balli vet nuk donte të njëjtën gjë në ilatët. Urdhro? Erald, balli në thelb nuk kërkonte të njëjtën gjë? Pra pushtetin e kërkoi në mënyrë demokratike. Dakor, po në thelb, në thelb. Si? Në thelb. Jo, nuk e përshtoi, nuk e përshtoi, si organizatë politike. Jo, jo. Tani organizatë politike ideore, po jo një parti politike, më kupton tani? A mund të ketë qen politike në sendin që beson te në parimet demokratike? Rodi Ballit dhe Imitat Frashit, pikërisht në këtë situatë kur ikin, i prishet Mukja, ikin italianët, vinë gjermanët, shtohet armiqësia midis dy grupimeve.
Dhe ndoshta edhe nga disa veprime të Ballit, nuk e mohojmë dot që Balli kombëtar në atë periudhë, nuk është se i pa në mënyrë shumë armiqësore gjermane. Jo, janë pritur me armë, madje në aksionet të përbashkëta midis partizanëve të Ballit. Dakor, me mukjes tentoi të vazhdojë një muaj të paktën. Por, a mund të ketë qenë, domethënë, mitat frashët e Ballit gjënë midis zyarrit, midis komunizmit në rritje dhe gjermanëve në ardhje, mund të kenë parë një konvenient saktuar tek pushtimi gjerman dhe a mund të ketë ndodhur këtu të kesh kuptimin i madh? Gjermanët, siç e tha Marendeni me drejt, nuk ishin njerëz që apo nuk ishin pushtues që vinin dhe të merrnin me të mirë. Gjermanët vinin dhe tonë jemi ne ose kundër nesh apo jo. Dhe ndoshta presioni gjerman mund të ketë qenë shumë i madh. Më fal pak. Edhe ndaj gjermanët në Shqipëri kanë sjell një forcë minimale, divizione gjysëm 36000 pesë forca, që është një forcë minimale. Italianët kanë mbajtur me 7 divizione, ta prun 2. Pra 3 herë më pak se italianët. Dakor. Për shkak të ndihmës që ata patën natyrisht për krimin e qeverisë nacionaliste me një ser nacionalistësh të njohur. Me forca ushtarake që do të jetë kjo, kjo do të jemi së jemi të Balli, nuk duhet të Balli kombëtar lufton për gjaqën e Balli, dakor. Atë që se bëri regjenta, nuk është Balli. Qytetarët e Ballit kombëtar. Janë forcat e tjera, forca qeveritare. Qytetarët e Ballit kombëtar. E kanë futur me armë pushtimin gjerman në kuadrat e të frymës së tyre. Por në këtë kohë që në shtator, me udhëzimin e Veronës, për nisur luftën civile, për nisur luftën civile, atëherë Mitat Frashi kërkoi që në këtë moment të ketë një faqetësie dhe të ulen armët. Dakor? Armën ndaj tash për tash. Armën ndaj ulni armët tash për tash se po marrin vesh kë kemi armik. E kupton gjendën tani? Sepse imagjino. Armiku është pushtuesi apo? Pushtuesi po prapa shpinë e kishte komunistët. Tani ulni armët tash për tash se po marrin vesh komunistët shqiptarë në këtë rast. Tani sigurisht pa komunistët kjo është nuk ishin pushtuesi ata. Dhe së dyti asnjëherë urdhrit, asnjëherë urdhrit nuk u kthye me kundër urdhje për sulm, po vetëm për qetësi edhe për për të rritur qetësi. Mos harrojmë një gjë tjetër të rëndësishme. Kush e kërkon qetësinë në Shqipëri? Në nëntor të 43-shit ka ardhur një general i rëndësishëm anglez në Shqipëri, i cili ka marrë Mitat Frashit firmë për luftë përbashkët në nëntor të 43-shit. Pra 3 muaj pas smukjes, të cilin Enver Hoxha e grisi dhe nuk e firmosi. Derisa pasaj e braktisi generalin anglez, që u kap nga gjermanët në në marka nga Aziz Biçak që nuk ishte i Ballit kombëtar, dakor? Ishte një person që kishte ca forca të tjera. Kjo ju do të bëni qark për të njëu nuk e kam. Ka diçka që nuk do të duhet të jetni ka qenë edhe pjesë e milicisë që merrte edhe para nga qeveria. Duhet të jetni vendin organizatës së Ballit kombëtar politike ushtarake me drejtim të unifikuar apo jo. Çfarë është e vërtetës? Për sa kohë që Partia Komuniste, Fronti Nacional Shqiptar u pozicionua me njëherë luftë të pandërprerë kundër gjermanëve, luftë kundër Ballit, keni kujdes me aleatët, mos i thoni të gjitha çetat, etj. Më lër ta mbaroj. Më lër ta mbaroj. Por ama, jo, ai vazhdoi dhe luftën kundër gjermanëve dhe nuk e ndaloi as edhe një ditë, edhe kur në kulmin e përpjekjeve me Ballin kombëtar. Edhe në kulmin e përpjekjeve me Ballin kombëtar, kishte tetor nëntor i vitit 1943, ju lutem çuna. Me kë? Me gjermanët. Ta lutem ta mbaroj. Ta mbaroj sonin ai. Ai, marrëndë, pranonin e çmia më por tani. Marrëndë, era, ju lutem. Pranonin e çmia të historike. Tashi, siç po thosha pra, fronti u pozicionua shumë qartë në lidhje me gjermanët. Balli kombëtar është vërtet kjo që thua ti që Mitat Frashi në mënyrë personale ka bërë shumë herë thirrje për qetësi. Por ama ishte drejtuesi Ballit, Ballit për pozicionin Ballit. Për ta bërë efektiv marrëveshjen e mukjes, për të organizuar Komitetin e Shpëtimit të Shqipërisë, për Bilej ju ka kërkuar disa herë takime edhe gjatë tetorit, edhe gjatë nëntorit, në ditë e fundit kërkesë që ka bërë Mitat Frashi për të rimbledhur komiteti, që Fronti Nacional Shqiptar të çonte përfaqësuesit e vet në atë komitet është i dhjetor të vitit 1943, pra kur kishte filluar operacioni Dimrit. Por sa i takon me gjermanët, Balli kombëtar ka neutralitet më së pakti me marrëveshjen e atë të tetorit. Dhe nuk është e vërtetë që dhe nuk e ka dhënë urdhër forcave të veta që të sulmojnë partizanët. Është po në 7 tetor 1943, në të njëjtën datë kur thotë tash për tash mos luftoni gjermanët, ka një tjetër urdhër që thot nëse ju sulmojnë edhe ju me të njëjtën urdhër përgjigjuni. Nëse, okay, është defensive. Dhe në Kongresin e Ballit, ta them edhe këto dy fjali dhe e mbyll. Mos u merr me agronë, merr me mua. Po. Në Kongresin e Ballit të janarit të vitit 1944, situata zyrtarisht për Ballin ndryshon
katërciprisht. Aty në një tip proces verbali që dikush një spion i Frontit Nacional Shqiptar i Partisë Komuniste ishte si pjesëtar në atë Zakonisht spionët shtohen kur shohin që njëra palë po fiton, ëh. Që në atë kongres dhe ai përcaktoi që prap kishte dy rryma brenda ballit dhe po cila mbizotroi? Se mbizotroi rryma ku ishte Mitat Frashëri, ishte rryma paqësore. Rryma që nuk do luftonte, ndërkohë që kishte një rrymë që paqësoi. Nga Skënder Muçi me gjermanët nuk luftoi. Për krah gjermanë. Po luftoi formacione të rregullta. Malerta mbaroi. Dhe mbas të kongresi, bashkëpunimi i ballit me gjermanët merr formë zyrtare në shkurt të vitit 1944, kur ishte në kulm operacioni gjerman i Dimrit dhe kur forcat partizane duke se kishin humbur peshën e tyre specifike, kishin mësuar një disfat shumë të madhe, balli kombëtar më në fund pranon të bëj pjesë e qeverisë Mitrovicës, në shkurt qeveria e dytë e Mitrovicës. Dhe futen edhe ja ku është një dokument që mund t'ja tregosh, dokument gjerman, dhe ministrat të cilët janë, është i përkthyer, të cilët janë të ballit kombëtar, specifikohen si ballist. Dhe ndërkohë ka edhe specifikim zogist, ballist dhe neutral. Pra bëhet e qartë që këta nuk janë neutrale. Ata nuk janë neutral. Po, Agro, nuk mendon që ndonjëherë duhet interpretim timin se historianti dëgjova të. Po, jo, po prandaj po drejtohem ty, duhet mes tyre, për jashtë për shembull, si shoh tu Xhafer Devën apo ndonjë tjetër, gjithë tjerët mund të jenë nisur nga sigurisht nga dëshira e mirë edhe patriotike. Të gjithë ata. Ja, Xhafer Devën po ta përjashtoj. Atë po ta përjashtoj ju. Po pres fare me ditën e historisë. Një person që masakron Tiranën vetëm për me pretekstin e vrasjes së komunizmit është patyshim i kriminal. Atëri bie që dhe ta ti themi dhe me Çeu që ishte terrorist. Unë besoj që kanë të bëjnë. Jo, Xhafer Devën është terrorist me Çeu. Të dy terrorist. Kam vetëm një pyetje, mos vallë. Ndoshta patën fatkeqësinë që morën urreshtuan me vektorin antihistorik. Kjo qëndron relativisht për një pjesë të tyre, do të thënë qëndron, por ndërkohë që historia bëhet se një drejtim komunistët e kapën lojën. Po duhet të kthehem pak tjerë se tim nëse më lejon, mendoj që kanë zgjuar ndoshta një moment caktuar në një segment të shkurtër kohë në mënyrën e gabuar për ta dashur për të shërbyer Shqipërisë një pjesë të tyre, po jo të gjithë, jo Mitat Frashëri. Tani regjimi komunist dhe historia që ka prodhuar qëndron mbi dy gjëra. Mbi këtë s'mu përgjigje ama. Po do të dal, po le të vazhdojmë arsyetimin logjik, që mendoj unë se kam logjik. Qëndron. Po logjika është pyetja që tash, pra këto figura tash mund shumica prej tyre që janë edhe tek kjo qeveri e dytë Mitrovicës, që janë u rreshtuan personalisht çdo person. Gabimisht çdo person që ka bërë pjesë në qeveritë e pushtimit. Çdo person që ka bërë pjesë tek regjencat nën pushtim, mendoj që ka zgjuar në mënyrën e gabuar për të shërbyer Shqipërisë. E them që një pjesë e madhe e tyre janë mbetën patriot pavarësisht nga ngjyra e gabimit që urrit Ylber sipër. Jo, urrëtohen në vektorin antihistorik. Kjo është se kjo është tetë, pa hyrë epitetet. Mënyra më e mirë për të shërbyer vendit të këtyre në po si rezultoja në atë kllap të madhe që ishte bota slavo-komuniste që rrethonte hapësirën shqiptare me armiq historik. Rezultoi për momentin e gabuar, pastaj nga pikpamja se çfarë thoi lufta dihet. Tani duhet t'i kthejmë një arsyetimi nga si një lloj deduksioni nga bisedat që po bëj këtu pak më përpara. Historia që ne kemi prodhuar dhe regjimi komunist ka qëndruar mbi mitin e luftës së shqiptare, një pjesë e këtij miti mjaft e rrem, sepse kjo luftë ka qenë me përmasën e fortë të luftës civile, nga ku ka dalë totalitarizmi në Shqipëri, ku fillon me pritjen e marrëveshjes së Mukjes, edhe nga e vërteta historike që janë betejat e ndryshme që janë bërë, por ku e ku shumë më të vogla nga çdim në të vërtetë. Duke u nisur nga dëshmorët që na kanë thënë gjithmonë, na kanë buçitur veshin 28.000 që janë 2.800, nga betejat e vërteta dhe nga betejat e rreme, nga folklori mitologjik, ideologjik që i kanë mbështetur këto beteja. Pse duhet kështu? Duhet kështu sepse kështu del Mitat Frashëri me gabime, kështu del me gabim Anton Harapi, kështu del sepse ju duhen armiq për të legjitimuar krimet që kanë bërë pas 44-s, që një luftë që nuk solli atë që prisnin shqiptarët, solli gjemin më të madh, solli mungesën e lirisë, solli totalitarizmin, solli gjithë këto defekte që ne ende i vuajmë sot, jemi ende pasionant kur flasim sepse na dhëm historia jonë që kemi lënë nga pas. Po, unë jam dakord në shumë pika që parafolsit,
Dhe në opinionin tim, lufta me pas luftën janë dy gjëra që duhen trajtuar veçmas. Patjetër. Nuk diskutoj, jo, i ndajmë me këtë pikpamje, të lutem, nuk ndajmë dot. 28 nanor ishte dita e fundit e rubrisë dhe dita e parë e rubrisë tjetër. Po, patjetër. I ndajmë në këtë pikpamje. Lirisë pat ndërmjet, kur them ndarje, ajo që erdhi mbas luftës nuk është rastësishme. Jam duke thënë që për atë që ndodhi mbas 45-s me Shqipërinë, por jam duke thënë. Mund të jetë ndarje hart, do puna e çon vizën. Ndarje nuk është mit. Jo, jo, është edhe për shkak. Nuk është mit, është një ngjarje vërtet historike. A është madhuar hera herë sepse ishte legitimiteti i sigurisë, ka një mit nga ana tjetër që është ideologjik. Por ama, se prap 2800, ëh? Po sigurisht janë respektuar çdo djalë dhe vajzë që ka vënë jetën për shkak. Është luftuar është luftuar fort, ai sa kanë mundur dhe madje ka një të dhënë shumë interesante dokumentacionin gjerman. Deri në maj të 44-s, po të shikoni dokumentacionin gjerman përdoret gjithmonë termi bandit. Bas majtë të 24-s, filon del brigada e parë, dalin emërtime, skemat shtabit përgjithshëm të Ushtrisë Partizane, vlerësime të tyre të karakterit dhe kështu me radhë. Interesantja është Enver Hoxha gjithmonë enigëm, po të shikosh. Për Mehmet Sheun pa fund, përmendet më shumë. Pra, lufta e dytë është një ngjarje. Dhe operacioni Dimrit sqaroi tregoi dhe forcën patjetër reale ushtarake të luftuan aq sa mundën. Betejë e Tiranës, për shembull, është një tregues i tillë. E thon edhe gjermanët vetë që kanë luftuar, e thon numrit të rëndëve, thon dokumentacioni. Pra, a shfrytzuar kjo luftë më vonë për legitimuar pushtetin sigurisht që po. Dhe ka për këtë bien dakord. A është motivuar lëvizje për pushtet sigurisht? Por ama, ajo që unë do thosha, por, këtu patën fatin u rreshtuan vektorin historik dur. Sepse po e përmendi Mukjen, edhe sigurisht që është një ndarje e qartë dhe Enver Hoxha e prishi. Por ama në thel pse u prish? U prish sepse çfarë u synua me Mukje? Mukja është një tentativë për të dalë balli kombëtar faktor nga një periudhë 4 vjeçare pushtimi italian me një qendrim të lëkundur dhe të paqartë, pavarësisht segmenteve luftarake që kishte. Antifashiste qartë. Tani, ndërkohë Fronti Nacional Shqiptar kishte një organizim i cili perfeksionoi ditë të Këshillat Nacional Shqiptar, organizimet këtu me radhë. Bolshevik. Tani çfarë Bolshevik ishte po patjetër. Po lidhje ka Bolshevik apo ishte modeli suksesi? Ishte modeli suksesi. Po ishte modeli suksesi. Është luftë partizane më zotri. Çu organizon luftat partizane? Po, apo se u luftu me urdhë apo vrasje? Po. Oh, mi tani do mlesh ta çoj në fund argumentin. Edhe vim në pikën pra. Suksesi nuk është gjithmonë gjëja e duhur për një vend apo një kohë. Tani zakonisht do kush fiton vën historinë. Pikrisht kjo është pasila, cila po ashtu nuk është detyrimisht që është e dhura. Është e dhura, patjetër. Por do thosha që thelbi i ndarjes në Mukje është ky. Pavarësisht se edhe Kosova ka luajtur një rol e gjitha me radhë, thelbi i vërtet është në pikpamje logjike ky, që ajo produkti i Mukjes krijoi struktura të reja të organizimit të luftës. Krijoi Këshillin, komitetin e përkohshëm, i cili më pas do të zhvendosej në do të transformohej në qeveri me 12 anëtarë. 6 nga balli kombëtar, 6 nga nacional shqiptarja. Por 6 e nacional shqiptares vetëm 2 qenë komunist. Dhe Enver Hoxha nuk mund, është logjike politike, nuk mund pranonte një marrëveshje që e nxirrte në minoritet në një kohë që kishte një luftë të cilën po e shfrytëzonte dhe po e në kohë që pa po rriste, po e rriste fort. Lëvizja e tij komunist hapi dytë për ta mbyllur është që mbas kësaj u krijuan po ashtu dhe këshillat krajnor që do ishin analogët e Këshillave Nacional Shqiptar që ishin funksionale. Ka një nonsens logjik, ka një nonsens logjik te konferenca e komunistëve kudo në Shqipëri dhe në gjithë linjën. Sepse deri në vitin 1941 që Rusia nuk hyrin luftë ata në një farë mënyrë ishin aliat në Gjermanët. Po, sepse Barbarossa më të mëdhenë në histori. Tani unë kam një pyetje për ju si historian, se unë nuk jam i tillë. Është mit apo historia e Borizanit që mban qafën me gishtë dhe i bie Boris. Është mit ai ballisti me çilaf që fut durt, do të mbajë shpeton. Ai partizani që pret sharrën me... Po ne prandaj jemi sot në Gronë dhe Voklasë. Kjo për historinë. Pa tjede, pa tjede. Pra ndaj jemi sot Voklasën që të kuptojmë të shka më shumë. Në e vërteta, në e vërteta e pasër. Ka përshpyrën që dhe i tani, jemi duke të duar një tjetër në ati historikë. Për disa po flasin, madje dhe veten Enver Hoxha, si rallë herë në njerë ka një reflektim për filmat kinostudios për atë që i bënin ballit me dritje të gjithë moshuar, të shëmtuar, pra është propagandë, nuk diskutohet. Edhe ka thënë tekstualisht, tani edhe këta shqiptar janë. Pse këta duhet të jenë shumë ndryshe nga krau tjetër? Pra dhe vetë ai ka një reflektim. Kjo shpjegon pse disa prej këtyre aktorëve të shuar që kanë luajtur këto role në thojza negative,
pas vitit 90 kanë kërkuar deri te ndjes për mënyrën se si kanë portretizuar e kanë ndjer një pjesë të Tiranës, si ti protokollin e tyre. Është e rëndësishme kjo gjë. Pra, një tentativë e cila me dy opsione, siç thash. Opsioni i parë në Mukje që po erdhën gjermanët. Kjo është më vështirë, hajde ta rikthejmë. Ta zgjosh atë po e morën pushtetin e morën. Okej, po, po. Tani bëri një pyetje shumë thelbësore. Si ka mundësi që një pjesë e etreve të kombit, firmëtar të pavarësisë, Medi Frashri, Padre Anton Arapi, Lef Nosi. Po thuaj se të gjithë në fakt. Ua, një pjesë elitës jashtëzakonshme, qoftë edhe kulturore, po edhe politike, edhe atërore, për shkak të kontributit të tyre të jashtëzakonshëm. Edhe po, pa vendosen. Po, vendosen në moment caktuar që thua të bashkëpunojnë me pushtusin dhe të krijojnë një qeveri e tjerë më radh. Lufta është një situatë jashtëzakonshme. Fjala bie, le të marr një personazh që edhe ju e keni shumë qejf, Churchillin. Qose kishte njëri më anti-bolshevik në Britaninë e Madhe, ishte pikrisht ai. Dhe për hatër të luftës, ai kaloi Ulberin dhe u bë aleat me Stalinin. Dakord? Jo me Stalinin, me popullin e madh Bashkimit Sovjetik. Me Stalinin. Një herë që përmend Stalinin Churchillin. Lutem shumë. Churchilli ka thënë, "Je gabim për mendje se përmendi Marin Lent, popullin e Bashkimit Sovjetik, Stalini ishte me qëllim." Jo, e ka thënë vetë. Ai mund të jetë me qëllim, po Stalini ishte. Churchilli ka thënë këtë tjetrën. Në rast se më duhet, ti ofroj një vend deputeti djallit që unë fitoj luftën për të mirën e vendit tim, me lejonë që t'ia ofrojmë që nesër këtë. Erald, ky është problemi që balli nuk orientuan kështu. Jo, e njëjta gjë edhe pra si ndodhi me Stalinin. Pra, ai për të mirën e vet kaloi ulberin e vet ideologjik të besimit dhe vajti dhe bëri pakt me Stalinin. Apo dhe më herët akoma. Po siç bëri Molotovi me Ribbentrop. Po dhe atë njëtë slu. Edhe më herët akoma. Pak në mësullu krasimi, nuk shkon krasimi. Shkon krasimi, shkon krasimi. Se du të kuptosh natyrën e tyre figurave historike, të cilët në këtë këndvështrim morën një loj vendimit të tjilë. Që ato shenë ne, do të mundojme të apërdorim këtë. Në shtator të 23? Po, në apërdorim këtë. Sepse ka shumë pa qartësin ndërkombëtare. Se fatë keqësisht, aleatët anglo-perëndimor, Sokol, më beso pak, gjatë luftës së botërore, kishin marrë një vendimmarrje që Shqipëria do të rishikoheshin kufit mbas luftës së botërore. Dhe kjo është një diçka e papranueshme për pjesën e elite kombëtare shqiptare. Nuk mund ta besonin dot të gjata. Dhe prandaj u bën me Gjermanin, sepse Britania u bën, prandaj u bën me Hitlerin. Në besimin e tyre, pra, të shpëtojmë çfarë të mundet. Dakor, vristin krijuar me Hitlerin. Me Hitlerin kundër kartës Atlantik. Le të përgjigjemi, do lejmë përgjigjen. Por edhe tjetër me Stalinin. Thuash se bëra një pyetje me Stalinin. Por sa bëri pa me Stalinin pra tani. Sapo e them tani që ka aleanca ndërmjet dy botë kuptimeve krejt ndryshme ideologjike dhe si po thua tani se ore jugoslavët kanë shumë mëkate lidhje me politikën si gjatë luftës e pas luftës deri në 48-ën. Por jo çdo gjë shpjegohet me mëkatet edhe me dëshirat e Titos. Më dëgjoj pak. Ne mbajmë Britania e Madhe vërtet ka sjell armë dhe ka ndihmuar luftën në Shqipëri, po kur nuk u ka dhënë një garanci shqiptarëve, minimalisht kufit. Dhe të gjithë bashkë dinë që Churchilli ka firmosur dhe ka përfituar që Gjermania i dha këto garanci. Dhe kjo ishte arsyeja që motivoi e dyfishoi territorin shqiptar për Gjermaninë. Dhe beson vërtet që Shqipëria u dyfishua për Gjermaninë më të madhe të tyre tani. Ndaj duhet kuptojmë. Jo, kjo shpjegon dhe përbërjen e qeverisë. Jo, jo, mirë. Lutem shumë. Britania e Madhe, aleati kryesor gjatë luftës. U kishte premtuar jugun e Shqipërisë grekëve mbas luftës. E ky është shqetësimi i madh, Britania e Madhe pra. U kishte premtuar jugun e Shqipërisë grekëve. U me zer vazhdimi ka marrë. Ndodhi ajo që ndodhi mbas luftës, nisi luftës së sftohtë tiranë me radhë, që Shqipëria të paktën të garantoj territorin e 39-s. Dhe fakti që gjatë kohës luftës, sepse për shembull, qoftë edhe balli kombëtar apo dhe shumë nacionalistë të tjerë, u kërkonin në mënyrë eksplicite britanikëve që të garantojnë territorin e 39-s, dhe britanikët nuk e kanë bërë asnjëherë fatkeqësisht. Edhe Churchilli në parlamentin evropian, dhe nuk fitë për kufi brenda luftës. Churchilli në parlamentin britanik, në ato ishte politikeve e britanishëve madhe që do të diskutojnë edhe për kufi gjatë luftës. Por do të rishikohen kufit në mbarim të luftës. Pra është tragjike. Kjo është tragjike. Nuk do t'i ngri. Edhe kur u ngriti çështja në qeveria greke, që bëri goxha presion mbas deklaratës së 42-shit, dhjetorit 42-shit, Churchilli përgjigjet që kjo gjë nuk do të diskutohet më, bile i lutem qeverisë greke mos na çaj kokën për të bërë me një përgjigje as pak diplomatike. Gjatë luftës italo-greke. Pas lufte ishte përgjigjur kështu. Çështja e kufive për Britaninë e Madhe ishin çështje ushtarake në front të parë.
ndryshon situata në verën e vitit 44, çështja e ravizimit të botës e pas luftës fillon të marrë gjithmonë më shumë prioritet në politikën dhe ushtarakët dalin edhe për Britaninë e Madhe dalin në plan të dytë dhe fillojnë të marrin lojën në dorë politikanët dhe fillojnë të diskutohet se çfarë do bëj në këtë moment. Dhe pikërisht në këtë situatë kur politikanët britanik fillojnë ta marrin edhe çështjen shqiptare për të ardhmen, çfarë do bëhet me kufit, me qeverinë me radhë me radhë. E vetmi alat që jo kishte ngelur në Shqipëri ishte Fronti Nacional Shqiptar dhe ajo pjesë e legalitetit që ishte pakët në numër dhe jo me njerëz të tillë të cilët mund të lije fatit të Shqipërisë. Ballin kombëtar ata megjithëse i bën shumë presion që të bënte një akt lufte, domethënë një akt ndarje ndaj Britanisë së Madhe, ndaj Gjermanisë. Kjo nuk ndodhi. Kjo nuk ndodhi. Dhe nuk ndodhi sepse un kam një shpjegim timin për këtë. Do sigurisht. Kjo është mendimi im se si funksionoi. Un lidhem me atë çfarë elita tradicionale, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë Ballkanin, në gjithë rajonin, ndoshta edhe në Evropë, konceptonin veten në raport me pushtetin edhe me shoqërinë. Dhe mendoj që ata, duke qenë të mësuar me një lloj mënyre të bërit politikës, nuk arritën të kuptonin se sa dinamike ishte bërë situata në luftën e dytë botërore dhe se sa shpejt po ndryshonte çdo lloj koncepti në ravizimin dhe nuk e kuptuan që po ikte koha si thua në një farmase mënyrave të vjetra të bëri politik. Kishin dalë të tjera gjëra në lojë. Me një herë pas publicitetit rikthehemi në pjesën e tretë të fundit, ku natyrisht përfituam nga debati për Mitat Frashin për të analizuar atë pjesë të errët apo me shumë drejtësi, që është lufta midis viteve 39 dhe 44. Pra lufta e dytë botërore në Shqipëri dhe faktorët politik me cilve i rëndësishëm, padyshim, po dhe kontroversial ishte edhe Mitat Frashi. Rikthehemi pjesën e tretë të fundit pas pak.